Jemi sërish së bashku në hapësirën e të ftuarit të ditës, do të komunikoj live tani nga zyra e tij me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj. Përshëndetje zoti Veliaj, kënaqësi të jemi së bashku në këtë komunikim. Ola, përshëndet, shumë faleminderit. Zoti Veliaj, do doja të nisja bisedën me ju me këtë situatën që po mbizotron në vendin tonë. Moti i keq, me rreshje të furishme shiu, të cilat sigurisht kanë sjellë edhe përmbytje në disa qytete të vendit, madje kanë shkaktuar edhe viktima në njerëz, nuk e di se si duket situata në Tiranë, si është përballuar ajo, a ka patur apo jo vështirësi. Zoti Berisha mos gaboj, 2 ditë më parë publikoi një foto ku dukeshin makinat e parkuara në ujë në Tiranë. Si është gjendja në kryeqytet? Po e nis nga fillimi pyetjes, se kjo e Berishës është një çështje e pacientëve mendor që meriton një përgjigje tjetër në fund, por ajo që ka të bëjë me situatën në Tiranë, kemi vite që tashmë kemi marrë shumë përvojë. Jo vetëm përvojë për të përballur emergjencën, por edhe përvojë për të përgatitur përpara se të vinë emergjenca. Kjo do të thotë që ne në mënyrë periodike pastrojmë shtratin e lanës dhe të lumit Tiranës dhe të Erzenit gjatë gjithë vitit që të sigurohemi që kur vjen dita e fatkeqësisë të jemi të përgatitur, pavarësisht se sot shirat po bëhen vërtet më të rrallë, po të vinë më të shumtë edhe kur vinë rrallë. Kjo do të thotë që ndryshimet klimatike po japin çmimin edhe koston e tyre edhe në Shqipëri. Kështu që në një situatë si kjo, ku shiu i disa muajve paketohet në pak orë, në pak ditë, sigurisht që është një situatë e jashtëzakonshme. Megjithatë, unë besoj që kur i bëjmë detyrat, jemi të gjithë më mirë. Fjala vjen, lana nuk del më nga shtrati, u bë i disa të vit, nuk del më nga shtrati lumi i Tiranës. Kjo ndodhi jo vetëm se kemi bërë investimet në lanë dhe lumin e Tiranës, dhe duhet vazhdojmë fakt zjerimin e lanës tani, dhe nga pallati me Shigjeta deri në Kashar, që e gjithë rrjedha e lanës të mos ketë problematika, por dhe kemi bërë një investim të jashtëzakonshëm në lumin e Tiranës. Pra, edhe kur ka shira, lumi sistemuar i Tiranës, që ishte një investim që e bëm që në fillim të mandatit ton, sot po jep rezultatet e veta. Sigurisht